Juftoj të ndisht një prononcim të fundi që Ismail Kadare ka dhenë për Euronews Albania me rastin e përkëthimit të njërit nga librat e ti. Përkëthim nuk ka fjallë tjetër. Nuk ka kjo fjallë të zërënsojnë. Shdo autore një përkëthim një krim lërësim të i në rëmësit. Kërështë një rolë një rëmësishëm një shdo vepër, një shdo shkrimtari, një shdo gjuhë të botës, i mënder shkrimtarit, gjuhës, vëndit nga përkëthet, dhe kështu të doftë me rëmësë shqipe, të cilë ka pasur një vojë, dhe të ketë një vojë gjithmonë, të njohje të kontarë. Një shdo njohje e re, në shdo gjuhë tjetër, dimon, edhe gjutë e tjera që të marim të afrojnë një autorë.